kush janë të huajt që kanë qenë situash gjithmonë në shtim, pra ata cilët ndoshta janë dhe më besnikët ndaj thethit. Atëherë, më besnikët janë gjermanët. Por vërejmë një shtim në eksponencial vitin e kaluar spanjollëve dhe këtë vit të holandezëve. Kështu që kemi plot mysafir nga Europa Veriore, pra nga këto vende, domethënë që janë të ulta dhe që impresionohen nga malet e larta dhe që unë impresionohem që arrin të bëjnë kalimet alpine siç janë Qafa Valbonës që dhe thonë pasaj që ne jemi mësuar vetëm në rafsh, në fusha atje në Hollandë dhe tani bëm këtë kalimin, ishte impresionohen eksperiencat e tyre. Po kam dhënë një krahasim, për shembull, nuk besoj se të ketë Alpet e Zvicrës më shumë se thethi. Për sa i përket natyrës, vlerësohet gjithmonë fakti i virgjërisë së Alpeve tona, domethënë që janë akoma të paprekura ose të pashkelura për shumicën e europianëve. Pra nëse ata i kanë eksploruar të gjitha këto zona të tjera, Shqipëria është akoma ai vend i pazbuluar. Unë mahnitem që kemi akoma shqiptarë që nuk kanë vizituar thethin. Jo më europianë që e kanë dëgjuar gojmgoj nga miqtë e tyre, nga social media, domthonë dhe vinë për ta eksploruar. Kështu që vazhdon Shqipëria të jetë një atraksion i pazbuluar për europianët dhe për Alpet, sepse Alpet tona janë fundi Alpeve Dinarike, pra kanë të njëjtën formacion shkëmbor, natyror, si gjithë Alpet e Europës. Ndaj, ajo që unë ju parapri është ju them shikoni, se ne nuk jemi akoma një nga ato luginat e vogla europiane të zhvilluara që strukturave nuk ju mungon asgjë dhe çdo gjë funksionon në perfeksion,